Futbolistët kuqezi janë idhujt e momentit për të gjithë, megjithatë jo më pak vëmendje kanë marrë edhe bukuroshat, partnerët e tyre, të cilat sigurisht këtë muaj janë në mbështetjen e tyre. Aktualisht ata janë shndruar në të preferuarin e femrave shqiptare, por ndoshta jo shumë e njohin jetën e tyre private. Shumë nga djemtë e kombëtares e kanë gjetur dashurinë. Shohim së bashku se cilat janë femrat që kanë rrëmbyer zemrat e djemve tan. Berat Gjimshti dhe Alisa Menkovic. Pak e di në fakt që kapiteni Gjimshti ka një histori të gjatë dashurie me Adi, ai është baba i një djali. Partnerja e tij është Alisa Menkovic, një shtetase serbe, që për herë shohim në krah të futbollistit, ndonse ka zgjedhur që të ruajë një profil të ulët në publik. Alina dhe Berati janë padyshim një ndër çiftet më të gjatë në radhët e futbollistëve, duke na treguar se dashuria e vërtetë ekziston. Elsejt Hysa dhe Fiorenca Lestakaj. Të gjithë kujtojmë dasmën e para disa viteve më parë të Elsejt Hysajt. Ylli kombëtares dhe Misi kanë kurorzuar dashurinë e tyre në një kala. Çifti po jeton këtë histori mes Shqipërisë dhe Italisë. Hysaj dhe bashkëshortja e tij janë bërë prindër për herë të parë në 2016-ën me djalin Elis. Në 2021-shin ka lindur dhe vajza e tyre Gloria, si dhe në 2023-shin Teo, fëmia i tretë. Në rritet e tyre sociale, çifti poston shpesh foto nga familja, duke na lënë të gjithëve një shije të mirë. Jesir Hasani dhe Gjota, sulmuesi kombëtares, pa kohë më parë zbuloi se ishte i dashuruar. Partnerja është një shqiptare e Maqedonisë së Veriut, pak vite më e vogël se futbollisti.